Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, priti sot në takim kryeministrin e Irlandës, Leo Varekdar. Osmani ka theksuar se është koha që edhe raportet e Kosovës me BE-n duhet të ngrihen në nivel tjetër. Kosova e meriton statusin e vendit kandidat, pasi ajo mëshiron vlerat europiane, ka thënë presidentja Osmani. Mëtej, ajo shprehu mirënjohjen për qëndrimin e Irlandës kundër masave shtrënguese ndaj Kosovës dhe përsëriti thirrjen për heqjen e tyre. Si pasaj, masat aktuale në fuqi kundër Kosovës janë të padrejta dhe kryojnë munges ekuilibri në dialog.